Nga kultivimi i kanabisit, grupet kriminale shqiptare po imponohen në Evropë me territoret e tyre në biznesin e kokainës. Për herë të parë, disa grupe mafioze shqiptare u bashkuan në një kartel paralel me ato amerikano-latine. Si ngriti Dritan Rexhepi, randorinë e kokainës nga qelia e burgut. Bashkëpunimi me kartelët vendase dhe mafjen italiane. Instalimi i grupeve shqiptare në qendrën e kokainës në Ekuador. Dërgesat në portin e Durrësit dhe atentatet mes bandave. Jemi në portin e Durrësit. Një anije me kontenier po i nënshtrohet procedurave të zakonshme të përpunimit të mallrave. Çdo ditë, me qindra njësish karkohen në portin më të madh në vend. Çdo muaj, mbi 10.000 kontenier. Njësitë që i nënshtrohen kontrolleve të imësishme në skaner nuk i kalojnë më tepër se 10% e totalit në rastin më të mirë. Në këtë fushë të madhe që mbetet e zbuluar, vepron edhe krimi i organizuar ndërkombëtar. Në 7 maj të vitit 2021, në portin e Durrësit mbërrin një anije me kontenier që ishte nisur nga Santosi në Brazil. Mes qindra njësive të mallrave, njëra prej tyre ishte në monitorim. Prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar kishte siguruar informacion të saktë nga vendet partnere mbi një ngarkesë të madhe kokaine që po vinte në Durrës. Informacionet paraprake ishin për mbi 2 ton kokainë të pastër, por në fund rezultoi një ngarkesë prej 400 kilogramësh. Më shumë informacion, sepse analizën e risku që ka dogana nuk e ka të lidhur me problemet e rrezikshmërisë të kësaj natyre, ka me probleme doganore. Kontenieri kishte ndjekur itinerarin Brazil, Spanjë, Itali dhe Shqipëri. SPAK kishte siguruar informacionin që në momentin e nisjes së lëndës narkotike nga Brazili. Kur ngarkesa mbriti në Gioia di Tauro në Itali, prokuroria e posaçme regjistroi procedimin. Në këtë moment, prokurori Vladimir Mara autorizoi dorëzimin e kontrolluar të ngarkesës. Kjo do thotë që malli do të survejojë, por nuk do t'i nënshtrojë asnjë kontrolli në portin e Durrësit deri në mbërritjen e kokainës në pikën fundore në Kosovë. Synimi ishte shkatrimi i gjithë rrjetit të trafikantëve. Detyra sipas ligjit e koncesionarit skanimit përfundon në çastin e nxjerrjes së analizës së imazhit. Në nxjerrjen e analizës së imazhit janë autoritetet ligjzbatuese, autoriteti doganor ose policia kufitare, e cila merr me procedurat e mëtejshme. Por kjo nuk e pengon që asnjë nga ato autoritetet në raste të dyshimeve të forta ose të një saktësie mbi procedurë ose mbi pozicionin e vendosjes të saktë të mallit në cilën dyshohet, të shkoj pranë koncesionarit të skanimit me qëllim që marrën një informacionin më të saktë mbi dyshimet e mundshme. Nga data 7 maj deri në 15 maj 2021, kontenieri me drogë qëndroi në portin e Durrësit. Aty monitoroi 24 orë nga autoritetet ligjzbatuese. Në 15 maj, kontenieri ka dalë nga porti me kamionin me targa Kosove 01-215 disa. Top Story ka siguruar imazhet ekskluzive gjatë ndjekjes së kamionit deri në pikën kufitare ku fut në aksion pala kosovare. Ndjekja u realizua në komunikim në kohë reale me palën italiane, që kishte konfirmuar ekzistencën e lëndës narkotike nga kontrollet në Gioia di Tauro. Në fund, kamioni mbërriti në magazinën e kompanisë MC Food në Lipjan. Magazina ishte baza e përzierjes së lëndës së pastër. Policia ndaloi 25 persona, 7 prej të cilëve u arrestuan.
Mes tyre, ishte pronari kompanisë MC Food, Izet Shaqiri, i konsideruar kreu i grupit. Bllokimi i sasive të tilla apo monitorimi dhe dorëzimi kontrolluar i gjithë sasisë për rreth 400 kg kokainë tregon që efektiviteti i gjithë strukturave tona ishte në lartësinë e duhur. Pasi u peshua, rezultoi se ishte sekuestruar plot 400 kg kokainë. Sipas prokurorëve të SPAK, lënda ishte kristal e pastër, cilësia më e mirë dhe kishte një vlerë prej 100 milionë eurosh. Në pamjet e siguruara nga Top Story, shfaqen momentet kur lënda narkotike nxirret nga arkat për t'u peshuar. Droga ishte kamufluar në kuti me mish dhe akull. Ky është një truk i ndjekur pas era e mishit, bën thuajse të pamundur zbulimin e drogës nga qende policisë. Po ashtu, akulli pamundson zbulimin e kokainës nga skaneri. Referuar operacioneve me dorëzim të kontrolluar, bllokimi 400 kg kokainë të pastër përbën rekord për Ballkanin dhe Evropën. Tani, do të ndalemi në një tjetër aksion që çoi në shkatrimin e organizatës shqiptare më të madhe të trafikut që është zbuluar ndonjëherë. Pas 5 vite shtetime, në 15 shtator të vitit 2020, Prokuroria e Firences urdhëroi nisjen e një aksioni të gjerë që vuri në pranga 33 persona. Operacioni i zhvilluar njëkohësisht në 10 shtete, nën koordinimin e Eurojust dhe Europol, ishte më i madhi ndërmarrë ndonjëherë ndaj krimit të organizuar shqiptar. U shkatrua një kartel i mirëfill droge i quajtur Kompania Bello. Operacioni u emërua Los Blancos, e bardha në shqip, duke nënkuptuar kokainën. Konsiderohet si më i madhi i këtij lloji ndërmarrë ndonjëherë kundër krimit të organizuar shqiptar dhe është rezultati i një ekipi të përbashkët hetimor me pjesëmarrjen e Italisë dhe Holandës, në të cilin palët kanë punuar ngushtë së bashku për 5 vjet. Gjatë 5 viteve të hetimit, u sekuestruan plot 4 ton kokainë dhe 5.5 milion euro që i përkisnin kompanisë Bello. Brenda korporatës kriminale, ishin bashkuar disa grupe të fuqishme shqiptare rreth një kupole të vetme organizimi dhe drejtimi. Referuar konkluzioneve hetimore, Kompania Bello bazohen në një organizim paralel me atë të karteleve të mëdhenj të Amerikës Latine. Ka menaxhuar prej vitesh një pjesë të konsiderueshme të trafikut të kokainës në Europë dhe është për t'u theksuar se në rang kontinental është pika e padiskutueshme e referencës për grupet e specializuara shqiptare në trafikun e drogës, ajsa kokaina e kartelit kishte logon e vet të shtypur Bello në pakot e drogës. Kemi të bëjmë me një bashkim ndarje rolesh në kuadrin e një karteli dhe mënyra se si ka funksionuar grupi, le të themi me një drejtues të përcaktuar i cili gjen aksesin në sasitë e mëdha të kokainës, shpërndarja, organizimi shpërndarjes, organizimi pastrimit parave dhe garantuesit apo investitorët, flet që këtu kemi bashkimin e disa grupeve për një qëllim vetëm. Aktualisht ne po shohim shqiptarë të cilët janë atashuar pranë vendit ku prodhohet kokaina për shembull, në Ekuador apo Peru që kanë kufi toksor me Kolumbin, po shohim dhe ngjarje tjera. Pra, tregon që grupet shqiptare nga fundi i kavallit që ishin, kanë vajtur drejt majës. Njeriu kyç i organizatës konsiderohet Dritan Rexhepi, 40 vjeçari shqiptar nga Velça e Vlorës, i cili në gjendjen civile është i regjistruar me emrin Dritan Rexhepi. Kemi dhe persona që shkojnë atje në kuadër të grupeve të organizuara, të cilat përbëhen më shumë të kontrollohen më shumë nga njerëz me të njëjtin mbiemër, pra të fisit. Kurse në rastin e Dritan Rexhepit, po të bësesh prokurorin, është një shkallë më lartë. Pra ky është vetë kreu një grupi të fuqishëm. Dhe ka shkuar vetë atje. Unë besoj se ka shkuar vetë atje sepse ka shumë probleme me drejtsinë e Europë. Por kush është Gramoza Lias Dritan Rexhepi? Dhe çfarë ka bërë atë një prej njerëzve më të kërkuar nga drejtësia këto 20 vite? Rexhepi ndodhet i izoluar në burgun e sigurisë së lartë në Latacunga të Ekuadorit prej 2014-s, ku po vuan një dënim prej 13 vitesh burg për trafik droge.
Emri i tij gjendet në kartelat e policisë prej vitit 1999, kur u akuzua për vrasjen me pagesë të policit Durim Kasmi nga Kruja dhe një personi të rastësishëm. Dyshohet se krimi u porosit nga antari bandës së Niklës, Shkëlqi Maka. Dritan Rexhepi u dënua nga gjykata e krimeve të rënda me 25 vite burg. Ai nuk e ka pranuar kurrë autorsinë e krimit. Gjykata kushtetuese ka vendosur rigjykimin e çështjes dhe ujërat po lëvizin në favor të Rexhepit. U punua fort nga krimet e rënda, në këtë kohë të cilët kanë siguruar një dëshmitar të penduar, që kishte ndihmuar, dhe i cili ishte penduar, ishte një burr moshë vjetër. Por çfarë ndodhi? Me kalimin e kohës ky dëshmitar është tërhequr. Dhe një tjetër që një mik i Dritanit apo i njohur apo i panjohur i tij që bëri një vrasje në të njëjtin linjë si Dritani, si akuza për Dritanin, është i lirë tani pasi u troq ky plaku. Dhe Dritani po të hyjë me themel gjykimit në Shqipëri të problemit të tij, ka të ngjarë deli pa fajshëm, sepse s'ka më dëshmitar. Ngjarja e tërshme i dha autoritet të Rexhepit në botën e errët, që veç të tjerash njihet si mjeshtër i arrative nga burgjet. Për herë të parë, ai u arrestua në Tiranë në vitin 2006 në një prej hoteleve më luksoze me një armë tip pistolet pa leje. Rexhepi u transferua në ambientet e drejtorisë së policisë Durrës, që kishte në jurisdiksion zonën e Krujës, aty ku ndodhi vrasja e policit Kasmi. E marrin në pyetje, mbarojnë punë, e mbyllin atë derën që ishte një derë thjesht, zyre thjesht, në një rresht të zyrash që ishin funksionarët e drejtorisë policisë në Durrësit. Me njerë pas tyre, edhe pse dera ishte e kyçur, ai ka mundur ta hapë dhe të dalë. Ka marrë një dosje e ka futur në sqetull. I ka thënë policit parë që mbaruan ata zotrin me mua, unë dua t'i largohem tani, madje më tregoi një çik se nga është rruga. Unë shumë i shkatët, psikologjikisht shumë i formor, shumë i zoti. Rexhepi do të arrestohej në vitin 2008 në Hollandë për llogaritë të drejtësisë italiane në lidhje me një dënim për trafik droge. Në vitin 2011, ai arratiset edhe nga burgu i Vogeras në Itali. Pas disa muajsh, arrestohet në Spanjë si antar i një bande të dyshuar për grabitjen e një banke në Barcelonë. Ai nuk u mbajt shumë në qeli, pasi autoritetet spanjolle vendosën ta ekstradojnë në Belgjik, ku kërkohej për disa krime të rënda. Rexhepi do të arratisej sërish nga burgu i Antwerpit. Ai u shndrua ndër 10 më të kërkuarit e Interpolit. Ti të them që nëse Altin Dardha ishte mjeshtër i shpëtimit nga posit të sigurta, ky bie të jetë një tjetër nivel, më kupton, mjeshtër i arratisjeve nga burgjet. Për disa vite nuk u dëgjua më për Rexhepin. Ai kishte kaluar oqeanin dhe ishte vendosur në Ekuador, ku lidhet me kartelet më të fuqishme vendase, duke ngritur një linjë të sigurt trafiku kokaine drejt Evropës. Në materialet e prokurorisë së Firences, të siguruara nga Top Story, tekstohet se shqiptarët bashkëpunojnë në nivele barazie si me kartelet amerikano-latine, ashtu edhe me mafjen italiane. Me studimet e mia nuk mund të vësh një barazimit ndërmjet grupeve mafioze, për shembull të Koza Nostras apo të Ndrangetës, me grupet kriminale shqiptare. Pikat e ngjashme të përbashkëta kanë shumë, por nuk janë një gjë. Interpol deklaroi arrestimin e Dritan Rexhepit në gusht të vitit 2014 në një operacion që bëri mjaft buja së kohe. Në fakt, ai ishte arrestuar një muaj më herët nga policia e Ekuadorit, së bashku me 10 persona të tjerë në kuadër të aksionit policor të koduar Ballkan. Gjatë operacionit, u sekuestruan 277 kg kokainë në një kontenier në portin e Guayaquilit. Sipas autoriteteve atje, krerët e grupit ishin shqiptarët. Shqiptarët dyshohet se ishin financuesit dhe përgjegjësit e mallit, ndërsa ekuadorianët ishin furnizuesit, si dhe punëtorët e paketimit dhe fshehjes nëpër kontenier. Po ti shikosh janë të njëjtat gjëra të studimit që kam lexuar unë lidhur me Ndrangheta, duke dhënë pamjen e një organizate kriminale ndërkombëtare ku kishte përfaqësuesit e vet. Për shembull, kishte disa përfaqësues që kishte pikërisht në ato vendet ku janë kapur këta shqiptarët. Dritan Rexhepi ishte arrestuar nga ekuadorianët me identitetin Lulzi Murataj. Ai kishte mundur të merrte një pasaport të rregullt me emrin e një bashkëfshatarit të tij nga Velça e Vlorës.
Pasaporta kishte foton dhe shenjat e gishtrinjve të Rexhepit. Në procedimin penal në Ekuador, ai ishte regjistruar fillimisht me emrin Lulzi Murataj. Kjo zbulohet në këtë dokument të siguruar nga Top Story. Bëhet fjalë për një proces në gjykat, ku Rexhepi kërkon rrëzimin e kërkesës së ekstradimit në Itali, teksa kishte shprehur dëshirën të ekstradohej në AD. Ata kanë kuptuar që tani i kanë të gjitha mundësitë, i kanë njerëzit, i kanë burimet, i kanë lidhjet që të vendosin një person në afërsitë të Kolumbisë për ta bler narkotikun, për ta bler kokainën dorë parë, me qëllim të thjesht fare që fitimi të dyfishohet apo dhe të trefishohet. Kjo është pse shqiptarët kanë filluar të vendosen në afërsitë të Kolumbisë. Ne sot kemi antarë të grupeve shqiptare që janë të panjohur fare për agjencitë dispatuese këtu, të cilët po krijojnë biznese, kanë lidhur lidhje dhe kryejnë disa lloje funksione që ke garantuesi, që ke ndërmjetësuesi. Dritan Rexhepi u dënua me 13 vite burg nga drejtësia e Ekuadorit. Ai po vuan dënimin në burgun e sigurisë të lartë në Latacunga. Por kjo nuk e pengoi të themelonte dhe drejtonte kartelin e parë shqiptar të quajtur Kompania Bello. Sipas prokurorisë italiane, ai ngriti infrastrukturën dhe urdhëronte me telefon nga qelia. Ka lidhje me besueshmërinë. Me besueshmërinë dhe fakti tjetër që mund të ketë lëvizë sasi më të mëdha se sa të tjerët. Duke lëvizë sasi më të mëdha dhe duke krijuar besueshmëritë e sasitë më të mëdha, ai ka ardhur në këtë nivel. Besueshmëria e grupit bazohej në 2 faktorë: aftësia për të përmbushur mbërritjen e dërgesave dhe autoriteti pa diskutueshëm. Hetuesit italian thonë se Rexhepi kishte kapacitete të forta për të goditur kundërshtarët apo personat që dilin nga arreshti. Në këtë këndvështrim, në rast arrestimi, antarët e grupit duhet të respektojnë kodin e heshtjes, ose përballen me hakmarrje serioze deri tek antarët e familjes. Kodi i heshtjes respektoi rregullisht për shkak të frikës që rrjedh nga fakti se organizata kishte njerëz për të kryer vrasje ndaj cilit do që bashkëpunonte me drejtësinë në rast arresti. Dyshohet se organizata ka urdhëruar disa vrasje gjatë këtyre 5 viteve. KPA i kartelit Dritan Rexhepi u përfol në rastin e pengmarrjes dhe zhdukjes së 49 vjeçarit Jan Prenga në janar të vitit 2020. Ngjarja kishte ndodhur pasi një prej vëllezërve të tij kishte grabitur një ngarkesë me më tepër se 260 kg kokainë në një prej porteve të Britanisë. Ai ishte kontraktuar për ta grabitur mallin për llogarit të grupeve kriminale që e prisnin, por nuk ja u ktheu mallin dhe hapi një konflikt të madh. Interesant është që sjellja me kontenjer kanë grupet specializuara për të gjoja grabitur kontenjerin, që është pjesë e grupit. Pra e sjell kompania nëpërmjet një kompanie biznesit, është grupi përcaktuar për ta vjedhur kontenjerin, siç janë disa raste në Hamburg për shembull. Në pengmarrjen e 49 vjeçarit Prenga, emri i Dritan Rexhepit doli në skem pasi dyshohet se kishte komunikuar me Ndrek Prengën, ku kërkoi shkëmbim i mallit me pengun. Kjo bëhet me dije në dëshmitë e dhëna nga Anton Prenga, vllai tjetër i viktimës. Në një intervistë telefonike të dhënë nga burgu për gazetarin Artan Hoxha, Rexhepi deklaron se nuk i njeh personat e përfshirë në këtë histori. Ai thotë se i kanë përdorur emrin për presion. Referuar dëshmisë së Anton Drekës, Rexhepi u premtoi ndërmjetësimin për kthimin e pengut nëse kthenin mallin. Në rastet e korrektesës apo të mos korrektesës, kjo nuk ka se është një gjë që është vetëm tipike shqiptarëve, këto janë gjëra që dihen. Bile këtu unë mund të them që ky është një nga problemet më madhore që ka sigur janë në vendin tonë. Se po ta shikoni ka shumë raste që edhe policia thot larje sapesh, domethënë ndërmjet bandave. Pra janë banda të cilat konfliktet e tyre i kanë mbarsur në përvendet perëndimore dhe vinë edhe i lajnë sapet në Shqipëri. Kompania Bello konsiderohet organizata më e sofistikuar shqiptare e trafikut të kokainës që është zbuluar deri më sot. Gjykata e Firenzes caktoi masën e sigurisë për 33 persona në nëntor të vitit 2019. Për shkak të vështirësive nga pandemia e koronavirusit, operacioni u finalizua vetëm pas 10 muajsh, në shtator të vitit 2020, siç zbulohet në këtë dokument.
Hetimet e filluara në vitin 2015 ishin përqendruar në një celulë të korporatës shqiptare që operonte në Firenze, Rom dhe Modena, eksistenca e së cilës ishte zbuluar duke përfituar nga një episod dhune që shpërtheu në sheshin e medaljeve të arta në Firenze, mes disa shtetasve shqiptar të njohur për shfrytëzim prostitucioni. Ky episod japi rrugën e timeve nga antidroga. Përgjimet u kthye në prova mbi një aktivitet të gjerë të trafikut të drograve të forta. Në ndjekje të atyre fazave të para të hetimit të aktivitetit, skuadra mobile e Firences vuri në shënjestër ngarkesën e parë të rëndësishme të drogës, duke sekuestruar 9 kg heroin në një automjet në autostradën A1. Tani, do të përqendrohemi te organizimi i kartelit të parë shqiptar. Tipar dallues me organizatat e tjera shqiptare është markimi i kokainës me emrin Kompania Bello, siç veprojnë edhe kartelët amerikano-latine. Marka Bello e ka zanafillën në një bisedë të përgjuar në mars të vitit 2016 mes Dritan Rexhepit dhe një personi nga Vlora të quajtur Jorin Lambro. Ky i fundit thotë se duhet të dalin në treg me emrin e tyre që të njihen më mirë. Unë e parë është krijimi i kontakteve që vajtja rezidente e personave të ndryshëm shqiptar për të krijuar pra kontakte direkt me blerësit dhe për të organizuar më vonë këtë trafikun. Ata janë bërë aq të fuqishëm, ata kanë grumbulluar aq shumë lek, ata kanë vendosur aq shumë lidhje, sa në një moment caktuar e kanë kuptuar pse të mos jemi dorë e parë. Kanë hapësirë financiare, lidhjet, kontaktet, shtrirjen gjeografike, arritjen e menaxhimit dhe të marrëdhënieve me organizata të tjera ndërkombëtare, të cilat njiheshin që kishin domenin në tregun e kokainës në Europë që ndrageta. Ky grup ka arritur që të menaxhojë të gjitha në mënyrë suksesshme, duke pasur sigurisht akses në portet në Europë, në lindjen e mesme, në Amerikën e Jugut dhe të tjera. Në Ekuador, Dritan Rexhepi ishte njeriu kyç, pranë furnitorëve të fuqishëm vendas. Lidhja e tij më afërt ishte Cesar Emilio Montenegro Castillo. Ai njihet si eksponent i organizatës Norte del Valle, dege kartelit të trafikantit më të madh në histori, Escobar. Castillo kishte raporte në Meksik me kartelin e Sinaloas, i drejtuar nga Joaquin Guzman, i njohur si El Chapo, një trafikant në nivelet e Escobarit, i ekstraduar para pak vitesh në Shtetet e Bashkuara. Bazuar në gjetjet e hetimeve, organizata me drejtues 40 vjeçarin shqiptar dispononte sasi të konsiderueshme kokaine të bler direkt nga grupet narkos ekuadoriane dhe struktura kapilare e organizatës i kanë ndihmuar në shpërndarjen e drogës në të gjithë Europën. Kam besim punoj me shqiptarët, sepse shqiptarit di ku e kap, nëse ai të del nga radha, nëse ai të tradhton, nëse ai të merr lekë të xhiros dhe çdo duket, di se ku e kërcënon. Ke familjen e tij në Shqipëri, ke vllajën e tij në Shqipëri, ke djalin e tij në Shqipëri. Dhe din se ku e kapin dhe e shtrëngojnë që ai të kthehet mbas në atë aventurë që mund të ketë ndërmarr. Për çdo ngarkesë që shqiptarët blinin për të trafikuar në Evropë, asaj i shtoi një sasi e barabartë, e cila transportoi dhe shpërndai për llogaritë e ekuadorianëve. Hetimi realizuar duke përdorur metoda inovative investigimi, zbuloi se karteli i fuqishëm i drogës organizonte trafikimin e ngarkesave disa kuintalshe, duke ndjekur rregullin 50 me 50. Pra gjysma e mallit ishte në pronësi të organizatës shqiptare dhe gjysma në pronësi të atyre amerikano-latine. Pra shqiptarët e paguajnë duke shitur dhe drogën e kokainën e grupit kriminal kolumbian. Aktivitetet në nivele të tilla kërkojnë përveç pagesës dhe mbështetjen e duhur nga organet administrative, sepse të marrësh përsipër të sjellësh një sasi të madhe kokaine në port deri diku duhen edhe garancirat e duhura, kështu që gjërat të tilla janë të mirënjohura. Influenca e trafikantëve në disa porte kyç në Evropë theksohet edhe nga materialet e prokurorisë së Firencës. Është parë se si grupet shqiptare kontrollojnë drogën nga hyrja te dalja nga porti, veçanërisht në Belgjik, dhe nga ana tjetër është vërtetuar se ky rrjet shpërndarje furnizon drejt për drejt grupe të ndryshme mafioze, organizatat pulieze, organizatat kalabreze. Në bisedat e përgjuara mes Dritan Rexhepit dhe furnitorëve ekuadorian, del qartë korruptimi i doganierëve. Për çdo kilogram kokain, paguaj $1.000 që garantonte sigurinë e mallit.
Pra nëse ngarkesa e mallit ishte 600 kg, fatura e korrupsionit shkonte në $600.000 për doganierët në Guayaquil. Transporti realizohej përmes anijeve tregtare nga Amerika Latine në Europë, fal aftësisë së trafikantëve për të garantuar dalje të sigurta të ngarkesave në portet e Europës veriore, duke u mbështetur në fuqinë e madhe të organizatës në korruptimin e zyrtarëve. Por, për të kuptuar se si trafikantët ju aidhnin autoriteteve, le të ndalemi te metoda standarde e përpunimit të kontenierëve. Janë inkorporuar profilet e riskut dhe në çastin që kontenieri futet në procesin e zhdoganimit ose të tranzitimit, profili i caktuar i nxjerr se çfarë duhet bëjë autoriteti doganor mbi këtë mjet. Në këtë rast tonë juve, është përcaktuar që në këtë lloj mjeti duhet shkojë pranë skanimit, por nuk është domosdoshmërisht e thënë, varet nga profili. Procesi i profileve është inkorporuar në sistem dhe në këtë mënyrë është i pavarur nga doganieri i cili bën kontrollin fizik ose kontrollin dokumentar të mjetit. Pra, skanimit nuk i nënshtrohen të gjithë kontenierët, por vetëm ata me një nivel të caktuar risku. Ajo që trafikantët bëjnë është shmangja e kontrolleve të tilla përmes ndërhyrjeve. Referuar materialeve të hetuesve italian, njeriu kyç në Evropë për nxjerrjen e kokainës nga portet ishte Eldi Dizdari, alias Denis Matoshi. Ai mbajt mend për implikimin në ngjarjen e 4 tetorit të vitit 2018 në Ishblok, kur u konfliktua me shtetasin Ervin Mata. Në atë ngjarje u plagos Servis Martinej, një tjetër personazh i njohur i botës së krimit. Përgjithsisht grupet kriminale luajnë me kontrollin që ata kanë mbi portet. Pra ai grup kriminal i cili ka kontroll mbi portin, ai ka, le të themi, fuqit më të mëdha negociuese me grupet e tjera për të kryer pastaj transaksionet. Shqiptarët kanë arritur të blejnë ose të imponohen aksesin e tyre në disa nga portet kryesore të Europës, siç janë portet e Beneluxit dhe portet e Gjermanisë. Duke qenë se ka një treg të gjerë, ka dhe një kërkesë, ka dhe një ofertë, grupet kriminale shqiptare po mundohen të çajnë edhe ata në tregun evropian që të kenë pjesën e tyre. Pra duke qenë të kujdesshëm dhe duke mos hyrë në konflikt, po kjo nuk do të thotë që ata të dominojnë. Është shumë larg dominimi. Dizdari u arrestua nga policia e Dubait për llogari të autoriteteve italiane. Të dhënat nga prokuroria sugjerojnë për instalimin e 10 trafikantëve shqiptar që investojnë në Dubai. Legjislacioni atje vështirëson së tepërmi ekstradimin për ata që investojnë, mjafton të mos përfshihen në veprimtari kriminale në Dubai. Fajtja në Dubai dhe investimet atje është tipikisht një lëvizje goxha e nivelit lartë për organizata kriminale. Në dosjen e prokurorisë italiane, thuhet se janë identifikuar 14 grupe të antarësuara në kartel, edhe pse Rexhepi konsiderohet lideri i padiskutueshëm. Forma e organizimit duket disi kontradiktore me kartelet e mirëfillta latine. Ato janë një organizatë vetme në drejtimin e një shtabi dhe jo grup organizatash si kompania Bello. I ngjan një karteli në kuptimin e një bashkëpunimi afatgjatë apo bashkëpunimi, le të themi, afat shkurtër, sepse dhe kartelet në ndryshim nga ky grup, prandaj nuk mund të flasim dot për një kartel mirëfilltër, sepse disa grupe bashkohen për një porosi dhe largohen, kurse karteli është për një afat më të gjatë kohor. Në fakt organizimi është tipik siç është në vendin tonë, ka një lloj kaosi, nuk ka një lloj rregulli të caktuar. Domethënë atje ku e shikon që unë gjit fjala, unë gjit besa, domethënë edhe merren vesh me njëri tjetrin. Disa organizatat kriminale, për shembull, këto qoftë Cosa Nostra apo qoftë Ndrangheta apo Camorra, ato kanë rregulla shumë më precize. Një prej grupeve më të fuqishme të federuar në kartel është ai i vëllezërve Gerti dhe Edmond Marku, të njohur respektivisht me nofkat Kryetari dhe Traktori. Gerti Marku, për herë të parë në Itali është arrestuar në vitin 2008 për grabitje. Në vitin 2014, vëllezërit Marku u arrestuan si kokat e një grupi të strukturuar kriminal që trafikonte lëndë narkotike. Në periudhën 2014-2017, ata kanë qarkulluar një sasi droge me vlerë 210 milion euro. Kjo përllogaritje e prokurorisë së Firences është bërë duke ju referuar një episodi kur atyre ju sekuestruan në Holland 1.4 milion euro brenda një dite në gusht të vitit 2016. Kjo sasi kaq e madhe parash ishte vetëm e xhiros së asaj dite. Pjesë e kartelit
ishin edhe disa grupime që nuk janë identifikuar përpos 5 viteve hetime. Aktiviteti kompleks i përgjimit telematik të mesazheve të kriptuara që trafikantët përdornin përmes platformave SkySCC dhe EncroChat dhe analiza e trafikimit telefonik dhe telematik kanë nxjerrë në pa kompleksitetin e organizatës, strukturën e kartelit dhe përhapjen e rrjetit në shpërndarjen e drogës. Ka disa pajisje dhe software cilët duke qenë se kanë një server të izoluar diku dhe vetëm kompania që e merr përsipër të shërbim e di, është një grup i kufizuar që i përdor mesazhet, shkatron në moment, sigur gjejnë kompani të cilat ofrojnë edhe këtë lloj shërbimi dhe kjo ka vështirësuar padyshim luftën ndaj tyre për agjencitë zbatuese. Po përdoren portalet, përdoren mjetet informatike, pra është një zhvillim dhe i mjeteve dhe sofistikim dhe i mjeteve dhe për shpërndarsin e vogël që në drejtim të konsumatorit. Gjatë 5 viteve, grupit janë sekuestruar 4 ton kokainë. Por, sasia që mendohet se ka mbyllur ciklin deri tek përdoruesit, mendohet se është disa herë më e madhe. Në një rast kur është përgjuar biseda e koduar mes Dritan Rexhepit dhe Jorin Lambros, ky i fundit thur elozhe për Eldi Dizdarin, duke e konsideruar numrin 1. Në një rast të vetëm, ai kishte mundur të kalonte plot 4 ton kokainë pa u zbuluar. Di që vlerësimet të specialistëve, qoftë Europolit, qoftë edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, di që sasin që kapet e kalojnë nga 40 deri në 60, në rastin më të keq 40, në rastin më të mirë 60% asaj që kalon. Po 40 insistohet më shumë. Nga sa unë kam informacion, ajo se çfarë mund të kapë policia, në rastin më të mirë i afrohet 20%, 80% me fjalë kalojnë, xhirohen, pjellin para. Në një tjetër rast, në 15 shtator të vitit 2017, Dritan Rexhepi së bashku me një trafikant ekuadorian kanë arritur të kalojnë rreth 740 kg kokainë. Gjysma e ngarkesës ishte e Rexhepit, ndërsa pjesa tjetër e partnerit nga Guayaquili. Në bisedat e përgjuara, zbulohet se një oficer doganor ishte ngulmuar për kontrolle, por në fund, konteneri ishte nisur për në Evropë me sukses. Droga ishte blerë me çmim rreth $4.500 në Ekuador dhe në Evropë ata e shisnin me shumicë me $24.000 për kilogram. Vetëm në këtë ngarkesë janë fituar plot 15 milion euro. Në 3 vite, mendohet se grupi i Rexhepit ka organizuar dërgesa të suksesshme me vlerë 140 milion euro. Po të llogarisim tu, 210 milion euro dërgesa nga grupi i vëllezërve Marku dhe ato nga grupet e tjera. Qarkullimi i kartelit shqiptar është i krahasueshëm me ato të Escobarit dhe El Chapos. Duket sikur ai ka kaluar përmbi fuqinë e çdo lloj grupi tjetër të organizuar. Sepse diku thuhet që nuk furnizon vetëm një grup në Europë, furnizon shumë grupe, mbi 10 grupe në Europë. Këto lek apo këto para që hidhen për të blerë kokainën presupozohet edhe risku që kanë. Pra ata megjithëse sasia e madhe përballon dhe një rrezik që mund të kapet kjo sasi. Pra kjo tregon që grupet kriminale janë fuqizuar shumë në drejtim parave dhe ky është një alarm. Flasim që ata i kanë rezistuar agjencive zbatuese në BE. Gjë që tregon që kanë mësuar mjaft mirë të përshtaten metodat më të mira që ata kanë mësuar nga organizata kriminale si ndrangeta, si kartelët e Amerikës së Jugut, të cilat ata po i përdorin tashmë me shumë sukses. Në hetime, nuk dele qartë, por janë disa të dhëna që sugjerojnë për bashkëpunim edhe me ndranghetan italiane nga karteli, kompania Bello dhe grupet e tjera shqiptare. Në kuadrin e ndranghetës, duke qenë se vjen edhe futet gjithnjë edhe më shumë në çështjet ekonomike, pra arritur të penetrojë në çështje publike, e thoshte shprehimisht në studim që dal nga dal trafikun e kokainës, të cilin e kishte specialitet, ja ka kaluar grupeve kriminale shqiptare. Nga studimet del që bashkëpunimi i grupeve shqiptare me ndranghetën italiane është i hershëm. Antarët e grupeve kriminale shqiptare fillimisht kanë pasur role dytësore, më pas ata janë integruar duke pas parasysh shumë faktorë. Ka zona të tregut të kokainës në Europë që ka një dakordsi për ato territoret, pra shqiptarët kanë krijuar territoret e tyre, ku ka një dakordsi me ndranghetën. Edhe këtë vendin e furnizimit, këto organizatat nuk e kanë të njëjtë. Si Ekuadori, për shembull, ka qenë e ndranghetës. Kemi shumë pika kontakti ndërmjet shqiptarëve dhe ndranghetës, edhe nuk është ndonjë gjë e thënur kot ajo që thashun në studimin për ndranghetën, që dal nga dal ndrangheta atë trafikun e kokainës jalshon grupeve kriminale shqiptare.
Përmbyllja e qarkut të suksesshëm të trafikut të kokainës lidhet fort me transfertat e parave. Kompania Bello ka arritur të sigurojë rrugë kalimit të sigurta për anëtarët e saj dhe për grosistët ekuadorian, duke thyer barrierat e vështira europiane. Ka të dhëna që ka disa format pastrimit parave që kryen nëpërmjet sistemit Shinfin, që është sistemi kinez i asaj që quhet bankimi në tregun e zi. Kjo është diçka shumë interesante, e cila del së fundi që grupet shqiptare kanë arritur edhe të futen dhe të bashkunojnë me organizata kriminale kineze specializuar në pastrimin e parave. Në disa raste, janë zbuluar transportues fizik të parave, shtetas shqiptar që i fshehin në përvaligje. Në qershor të vitit 2016, 2 persona u kapën në aeroportin e Guayaquilit në Ekuador me 350.000 euro të fshehura në valigje. Duan që lekët i pastrojnë. Dhe më shumë të vjetëre që pastrimi parave po ndodh në Shqipëri. Është i dukshëm. Shikoni ndërtimet që janë në qendër Tiranës, që të eci dhe të ndërtohet një pallat 15, 20, 30, 60 kate. Kjo tregon që ato po shiten. Ku dolin këto lekë? Nuk e blen dot një shqiptar i thjeshtë. Për transportimin e parave të kartelit, personi kyç konsiderohej Gentian Manaj. Financieri i kartelit u arrestua në Vlorë gjatë aksionit në shtator të vitit 2020. Pastrimi i parave është faza e fundit e organizimit të kompanisë Bello. Mbyllja e ciklit me investime theksoi në materialet hetimore. Shefi i padiskutueshëm i grupit, duke përdorur sisteme të sofistikuara komunikimi, mbante kontakte me narkotrafikantët amerikano-latine, organizonte shpërndarjet e drogës, i vinte në dispozicion të celulave të shpërndarjes në Itali apo vende të tjera të Bashkimit Evropian dhe ndiqte investimin e shumave të mëdha të parave të pista nga bashkëpunëtorët në Shqipëri, Itali e Holand. Kemi anëtarë të grupeve kriminale shqiptare që janë caktuar vetëm për pastrimin e parave që investojnë këto para në Europë, në Shqipëri, dhe që nuk njerë fare janë një si le të themi në thonjzat e një biznesmeni. Në mënyrë që këto para të fituara në këtë mënyrë, që të futen në zhvillim legal, ka nevojë për figura të pastra. Dhe këtu është problemi më i madh, sepse pastrimi i parave, të paktën në vendet e tjera të botës, menjëherë njësohet edhe me korrupsionin. Në rast të zbulimit të aktivitetit, korporata kishte marrë masat për të ndihmuar të arrestuarit. Ndihma vlente vetëm për ata që respektonin kodin e eshtjes. Tradhtarët i pristen dëshkimi. Një pjesë të ardhurave nga shitja e kokainës ishte destinuar për shpenzimet ligjore, në rast të arrestimit të ndonjë antari të grupit dhe për kujdesjen e familjes së tij. Sot, 95% e qarkullimit botëror të mallrave lëviz me kontenier. Edhe transporti drogës nuk ka alternativa më të mira. Kanë gjetur formën për ta fshehur më të mirë, portet e mëdha e kanë, se flasim me mirë, anije që aty zbarkojnë. Edhe për atë polici doganor që e kontrollon e ka, apo dhe ata kanë arritur të kalojnë dhe skanerin, kjo është më komplikuar pastaj. Por kontenjeri dhe banë sasit e mëdha. A gjithçka lëviz me kontenjer sepse është çështje kostos. E para, e dyta, duke qenë sasi të mëdha kontenjerësh, duke qenë dhe portet të mëdha, edhe kontrolli është më i vështirë, është e logjikshme që pikërisht kjo është metoda më efikase. Kompania Bello operonte kryesisht duke shpërndar ngarkesat direkt nëpër vendet europiane, pa e sjellë ngarkesën në Shqipëri. Por vitet e fundit janë kapur disa kontenjer në portin e Durrësit me lëndë narkotike. Bëjmë një analizë të vitit kaluar, të 2020, statistikisht kemi rreth 70-71 raste të zbulimit të trafiqeve, diskutojmë për trafike, që do të thotë fillon nga trafikut e lëndëve narkotike, trafikut i qenieve njerëzore, trafikut e armëve municioneve. Rekordin e mban ngarkesa e bllokuar në 28 shkurt të vitit 2018, kur kompanisë Arbri Garden ju sekuestruan plot 613 kg kokainë në kontenierin me banane që vinte nga Amerika Latine. Pronari i kompanisë Arbër Çekaj u arrestua në Gjermani edhe atij i dyshuar për trafik droge. Ndërkohë, në 1 prill të këtij viti, u arrestua dhe Selim Çekaj, babai i Arbër Çekajt, për një tjetër ngarkesë prej 49 kg kokainë të bllokuar në kontenierin që priste. Duket se dërgesat për kompaninë e tij nga Amerika Latine konsideroheshin me risk pas precedentit me të birin.
Ardhja e mjeteve drejt koncesionit me qëllim skanimin e këtyre mjeteve bëhet nëpërmjet profileve të rrezikut. Shoqërohet me një që quhet flet ose formulari i skanimit, të cilat janë përcaktuar edhe arsyet e shkaqjet në cilat skanohet mjeti. Në sasi të mëdha, pastaj është pjesë e organizatës, po ka ndodhur raste të tilla me shuma nën 20 kg, për shkakun që kompania e biznesit nuk e di fare. Që ata kanë fshehur, kanë vënë GPS-in dhe presin grupi tjetër, është një grup tjetër i specializuar për të vjedhur dhe për të hapur kontenjerin. Ata e marrin dhe këta nuk e dinë për shembull që biznesmeni është i përfshirë në organizatën kriminale apo nuk është i përfshirë. Në rastet e kontenjerëve që kanë ardhur në vendin tonë, është profili personave që më përpara nuk njihen, domethënë me një aktivitet kriminal. Pra ka gjithnjë një kopertur të biznesit legal me atë biznesin ilegal. Dhe të paktën 2-3 raste që janë kapur në Shqipëri këtë gjë e kanë vërtetuar. Në prill të vitit 2021, në portin e Durrësit, u kap një tjetër ngarkesë prej 143 kg kokainë që vinte sërish nga Ekuadori. Maskimi ishte në kontenjer me banane. Porti i Durrësit është ndruar në një pikë të rëndësishme tranziti, jo vetëm për grupet shqiptare, por edhe ato rajonale në trafikun e drogës. Në 18 qershor të vitit 2021, në Durrës u sekuestrua në një kamion 324 kg kokainë. Mjeti drejtoi nga shtetasi Naziva Iroski nga Maqedonia e Veriut. I nisur nga vendi fqinj, kishte destinacion Italinë. Lënda narkotike ishte fshehur në serbatorin e kamionit të ngarkuar me ekur. Kjo ishte sasia më e madhe e kokainës e sekuestruar ndonjëherë në dalje nga Durrësi drejt Evropës. Kryesisht, sasitë e mëdha ishin sjellë në hyrje nga organizatat shqiptare me drejtim portet evropiane Durrës. Instalimi i grupeve shqiptare në Amerikën-latine daton 2 dekada më parë. Në vitin 2001, u zbulua grupi i parë shqiptar që trafikonte drogë direkt nga Kolumbia. Në krye të organizatës së famshme kokaina ishin Frederik Durda dhe Sokol Koqiu, aso kohë oficer në prokurorinë e përgjithshme. Në vitin 2019, Durda u shpall në kërkim sërish nga Hollanda për një sasi kokaine nga Kolumbia me vlerë 100 milion euro. Grupet kriminale shqiptare filluan të bëjnë rolin e korrierit, pra duke marrë sasira të konsiderueshme me kilogram, por deri këtu kishin arritur. Ndërkohë tani kanë arritur që të futen edhe në një fazë të tretë, pra në një fazën e parë, pra që të vënë tek vendet prodhuese. Pra ky është një zhvillim cilësor, po cilësor jo vetëm në mënyrën e funksionimit të organizatës, por edhe të grupeve kriminale, por edhe në drejtim të fuqizimit të tyre, edhe në drejtim të organizimit të tyre. Këto njerëz vinë në 2 llojsh. Janë element besuar të një grupi kriminal që vendosen atje, të cilët bëjnë këtë punë. Bëjnë blerjen dorë të parë dhe nisjen e sigurt të drogës në drejtim të Europës. Shërbejnë dhe si garanci. Mes viteve 2011 deri në vitin 2014, disa ngarkesa me destinacion Shqipërinë u bllokua në portin e Guayaquilit në Ekuador. Viti 2014 mendohet të jetë edhe momenti i krijimit të kartelit të parë shqiptar në Dritan Rexhepi. Referuar një raporti të Global Initiative, vetëm në vitin 2018, kanë hyrë në Ekuador 160 shtetas shqiptar dhe për të paktën 20 prej tyre ka prova për implikim në trafik droge. Një tjetër burim nga policia kolumbiane thotë se vjetre rritje pa justifikuar e shtetasve shqiptar në Kolumbi. Nuk është çudi që në të ardhmet të afërt të kemi shqiptarë të cilët do e prodhojnë në Kolumbi. Do vënë të blejnë atje një zonë. Kjo është kulmi, këtu bëhet ai rrethi i madh dhe mbyllet. Besoj, kjo duhet të jetë hapi i fundit. 4 vitet e fundit, në Guayaquil, qytet import kryesor të Ekuadorit, është folur shumë për shqiptarët. 10 ngarkesa me kokainë të sekuestruara, disa tentate ndaj personave misterios shqiptar. Të gjithë i lidhte diçka, të dënuar apo të hetuar për trafik droge, pavarësisht kartelave zyrtare të pastra në dhe që kanë shumica e tyre. Në maj të vitit 2017, në Guayaquil, ekzekutohet Ilir Idri, një person i dyshuar për trafik droge. Vrasit nuk u zbuluan kurrë. Autoritetet vendase e lidhën krimin me konfliktet mes trafikantëve. Disa muaj më vonë, në nëntor të vitit 2017, sërish në qytetin e Guayaquil, i bëhet atentat shqiptarit nga Kosova, Remzi Azemi.
Ai ishte brenda një foristrade luksoze të blinduar, që vlente më tepër se 100.000 euro. Azemi kishte ulur xhamin e mjetit, u ndodhej me bashkëshorten ekuadoriane dhe vajzën 3 vjeçare, kur afrohen 2 persona me motor dhe hapin zjarr. Fatmirësisht, ata shpëtuan pa lëndime. Geran Ceballos, shefi antikrimit në Guayaquil, tha për mediat se ngjarja lidhet me konfliktet në trafikun e drogës. Azemi kishte lidhje me Ilir Idrin. Madje, ai jetonte në një banesë në pronësi të Idrit, që ishte vrarë disa muaj më herët. Ka konflikt, ka prishje pazaresh, mbase nga grupet shqiptare këtu me kartelet atje, pra nuk janë kryer pagesat, nuk janë kryer dërgesat. Kemi pas edhe sjellje agresive të grupit në fjalë, marrje peng. Remzi Azemi është një personazh i njohur që lidh grupet shqiptare të Guayaquilit me emrin e Dritan Rexhepit. Në vitin 2014, në operacionin Ballkan, që kishte vënë pranga Rexhepin, ishte arrestuar edhe Azemi. Në mars të vitit 2018, në Guayaquil, vritet shqiptari me shtetësi malazeze, Fadil Kaçaniku, 64 vjeç. Ai u rrëmbye dhe u vras së bashku me gruan ekuadoriane. Kaçaniku ishte hetuar disa herë për trafik droge. Në 20 nëntor të vitit 2020, zinxhiri i vrasjeve zgjerohet me shtetasin tjetër shqiptar, 40 vjeçarin Adriatik Tresa. Tresa jetonte në një rezidencë luksoze që ruhej nga roji 24 orë. Një grup prej 8 personash u paraqitën të veshur me uniforma policie gjatë natës dhe rojet e vilës hapën portat. Sapo gjetën Tresën në një prej dhomave, hapën zjarr në prezencë të bashkëshortes së tij, duke lënë të vdekur. Aty ka pas plagosje, vrasje të shqiptarëve. Tani pse ndodh kjo? Aty ka grupe influente, që mund të jenë nga një anë shteti, e dyta, aty janë shumë të fuqishme kartelet kolumbiane, të cilëve mund t'ja drejtësh një herë, mund t'ja bësh një herë golin, po t'ja bësh golin 2 herë, të heqin qafe. Mund të ketë vonesa në pagimin e parave, të cilat mund të vinë nga shumë arsye, pastaj kanë dhe probleme mos pagesash, pra kjo lloj disipline e fortë, pra sepse është shumë e mbështetur në besueshmëri dhe një nga arsyet që grupet shqiptare kanë arritur të jenë suksesshëm është që kanë dhënë ofruar besueshmëri në efikasitetin e tyre, pra kanë mbajtur fjalën dhe i kanë qëndruar premtimeve të cilat kanë këto lloj kostosh. Tresa ishte një emër tepër i njohur për autoritetet ekuadoriane. Në këtë raport zyrtar të siguruar nga Top Story, listohen disa nga veprimtaritë kriminale ku dyshohej se ishte përfshirë Tresa, së bashku me një shtetas bullgar dhe një shtetas grek. Ai është hetuar për vrasje, trafik droge dhe pastrim parash. Për herë të parë, emri i Tresës u lakua në mediat e ekuadoriane në prill të vitit 2013, si dyshuar në vrasjen e gazetarit vendas Fausto Guido Valdivezio. Viktima dyshohet se ishte përfshirë në aktivitetet e trafikimit. Madje, ai ishte hetuar edhe për vrasjen e shqiptarit Fadil Kaçaniku, por asgjë nuk u vërtetua. Aty ata kanë qëndrën, disa nga ata shërbeten si garantues, pra kanë filluar lëshojnë ose krijojnë bazat e tyre, dhe sigurisht ata janë target më të ekspozuar. Pyetja që ndron, janë këto vrasje të lidhura me përplasje midis vetë grupeve shqiptare, apo përplasje të grupeve shqiptare prishje pazaresh me kartelet atje. Pra, kjo ngelet për të parë. Kjo seri ngjarjesh të rënda kanë nxjerrë zbuluar konfliktet mes bandave shqiptare në Ekuador. Por, është e paqartë për autoritetet pozicionimi i grupeve. Ajo që dihet, referuar dhe aksioneve policore në Ekuador, është lidhje disa prej këtyre personave me kartelin shqiptar të udhëhequr nga Dritan Rexhepi. Emri që bie më shumë në sy për lidhjet është Remzi Azemi, i cili i shpëtoi atentatit nga seria e krimeve ndaj shqiptarëve në Guayaquil. Fuqizimi i grupeve shqiptare në këto nivele përbën sot një shqetësim në rritjen adhe. Rrëmbimi dhe zhdukja e jam prengës në Kamës ishte pasojë një aktiviteti kriminal të importuar me protagonist një prej vëllezërve të tij. Është provuar që trafiku i drogës në grupet të organizuara, në grupet fuqishme, ka sjell probleme për sigurinë kombëtare të shteteve të ndryshme. Kjo është ajo që duhet të friksohemi ne si shqiptarë dhe si shtet shqiptar. Sigurisht ata kthehen në investitor. Investimet e tyre janë investime të rëndësishme. Dhe këto investime pastaj përkthehen në vende pune, përkthehen në kapital
social, kapitali social përkthehet kapital politik, kapitali politik përkthehet pastaj në emërime për institucione të rëndësishme. Pra sigurisht, në vendet caktuara të Ballkanit, Serbi ka pasur edhe probleme të çështjes sigurisë kombëtare, është vrarë ministri serb nga organizata kriminale. Krijimi i kompanisë Bello dhe atentatet ndaj shqiptarëve në Guayaquil të Ekuadorit janë treguesi qartë i ngritjes drejt majave të grupeve shqiptare. Ekspansioni i krimit, korruptimi i politikës dhe pastrimi i parave janë një realitet që autoritetet duhet ta shohin në sy e t'i dalin përballë.